për shkak se është kapur me vizë të falsifikuar. Ky falsifikim është vërtetuar me ekspertizë nga laboratori kriminalistik dhe në bazë të saj Irena Gjoka është dënuar si falsifikatore penalisht, si kriminele pra. 2. Por kjo natyrisht për 6 firmatarë e më sipër nuk ekziston. Shikoni çfarë turpi njerëzor është në qeverinë e gjyqësorit. Dëgjoj, imagjinoni, janë institucion kushtetues, janë të gdhenur në librin themelor të shtetit si institucion ata. 2. Ajo ka ditur dëbimet pasi ka lëshuar prokur në mars të vitit 2003 për kundërshtimin e tyre në rrugë gjyqësore, administrative, për të cilin ka dhënë një vendim përfundimtar nga gjykata administrative e Janinës, ndonë se ka patur detyrim të deklaronte 2 dëbimet dhe vendimin penal, ajo me ndërgjegje ka fshehur ato dhe si një ilustrim ekzemplar recidivimi për juristët që studiojnë këto vepra penale dhe sjelljet kriminale, ka përsëritur falsifikim në formularve në Shqipëri duke fshehur dëbimin dhe dënimin e saj. Kjo delinkuente të njëjtën gjë ka shkruar në letrën që i shkruan KLG-s, se nuk kam patur djeni në një kohë kur këta 6 çfarë do të thuash, po duhet kursesh gjuhën më mirë, i kanë patur përpara dokumentin kur Irena me 5 mbiemra në prani të noterit ka autorizuar avokatin e saj në Greqi për trajtuar çështjet të cilat thot tani nuk di se kam qenë. Tani ajo do thot se nuk di edhe pse kam shkuar në zyrën e Ergys Agasit. Ndëgjojeni, sa të dalë në gjyq, ajo do thot kam qenë, po s'di pse kam qenë. Ose pastaj do thot nuk kam qenë fare. Këto janë vota. Këto fakte ne kemi dëgjuar her pas here në deklaratat tuaja. Një minutë, i kanë dëgjuar ti, cilat janë veprimet që do të ndërtojnë pas vendimit të KLG-s. Tani të lutem, unë po lexoj këto sepse unë nuk unë jam në raport me qytetarët. Unë jam në raport me qytetarë se janë qytetarë shqiptarë që përballojnë. Jo, qofse si e pastaj i bie që ne të bëjmë pyetje, atëherë të mbaroj unë pastaj të bësh ti shiko, unë nuk ndaloj ndonjëherë pyetjet kur, por të mbaroj unë se do të lexoj për qytetarët se ç'përfaqëson kjo dhe këta të 6, sepse tani nuk është vetëm kjo. Është me Dumani, me Troplinin, nuk është vetëm. Është me Agasin, nuk është vetëm, është me këta 6 dhe këta përbëjnë një rrezik për shqiptarët. Këta janë kriminal të cilë përbëjnë rrezik për këta shkelmojnë kushtetutën, shkelmojnë ligjen. Këta janë personat rrezikshëm. Prandaj të lutem, ki durim, unë e kuptoj që mund të kesh sentimente për ndonjërin për tyre, po kjo s'do thotë që unë mos i qortoj ato. Sa herë tani, pra dënimin e saj. Edhe një herë, ka fshehur dëbimet dhe dënimin e saj. Sa herë ka plotësuar formularin e dekriminalizimit prej vitit 2017 sipas ligjit 138/2015, gjë që sipas ligjit duhet këtë bërë të paktën 4 ose 5 herë deklarime që nga 2017 kur kaloi në GKKO si gjyqtare, kur u emërua si kryetare GKKO-s, kur kaloi vetimun. 2. Ka fshehur prej KLG-s ndonë se kishte detyrim të deklaronte sipas ligjit 96/2016, neni 28 dhe neni 66 fraksion 3. 3. E ka fshehur prej organeve të drejtësisë speciale, ndonë se kishte detyrim të deklaronte sipas ligjit 96/2016. Ndëgjoni o qytetar se çfarë kriminalësh gjatë ftoft janë gjykatës të cilët japin vendime për njerëzit tuaj në sallën e gjyqit. 4.
e ka fshehur gjatë procesit të vettingut të gjitha këto krime, ose antarë të KPK-s që kanë vetuar Irena Gjokën janë bashkëpunëtor të saj në krim. Dosja e saj është zhdukur nga faqja e internetit, por ne e kemi atë të plotë dhe do ta bëjmë analizën dhe transparencën e saj për publikun dhe në emër të publikut. 3. Ajo ka deklaruar se nuk dinte vendimin penal. Kjo është gënjeshtër, por kam një pyetje për ju dhe gjithë strukturat e drejtësisë. Për cilin magjistrat të vetuar, për cilin këshilltar të këshillave bashkiake, kryebashkiak apo deputet është marrë parasysh pretendimi për padjeni. Kur? Sepse përndryshe, me padjeni, asnjë krim nuk zbulohet. Standardi nuk mund të jetë i ndryshëm për Irenën, që përdoret si armë kundër opozitës dhe për të gjithë ata që janë dënuar për të njëjtin shkak. Gjykata e lartë ka konsoliduar jurisprudencën për këtë çështje dhe pretendimi për padjeni nuk i është marrë parasysh askujt në dhjetra vendime të marra nga kjo gjykatë. Dhe gjykata ka patur të drejtë. Nuk mund të thot kush, se nuk kam ditur që kam kryer krimin. 4. Për më tepër, sjellja e Irena Gjokës ka treguar veprimet e saj aktive për të fshehur vendimin penal dhe dëbimet e saj. Ligji 96/2016 neni 66 fraksion 3 thot se ajo duhet njoftonte KLG-n sapo të vinte ndjeni të vijë ndjeni të dyshimit për një fakt të tillë. Në mars të vitit 24, gazeta greke Tanea dha lajmin për ekspulsit e Irenës dhe po kështu, në 4 dhe 5 maj 2024, gazeta Prototema njoftoi vendimin e saj penal. Në 5 maj, unë publikova vendimin me apostile këtu para jush. Ja u tregova, ju kujtohet, e mani mend. Vendimin, çfarë bëri zonja në vend që të kërkonte që KLG-ja të hetonte faktin, si të kërkon ligji, nxori Tezakun si vetja saj. Tezaku i saj ishte kryetari i KLP-s, një far Alfred Balla, me deklarata publike në mbrojtje të Tezakës. Nxori KLG-n e Llagamit, e kuptoni vetë, dhe tani të Rusit, në mbrojtje të saj dhe jo vetëm që nuk u dorëhoq ose u pezullua si të kërkon ligji, por dhe me datën 5 maj 2025, pra një vit më pas, kur Sali Berisha tregoi vendim në gjykatës Janinës me vula apostile, ajo doli publikisht, mashtroi para shqiptarëve si ordinere, duke thënë se nuk kam qenë kurrë dënuar. E kujtoni apo jo këtë? E kujtoni sa është kjo për një gjykatëse, për figurën? A nuk është kjo një anti-gjykatëse, një rrugaçe e ligjit? A nuk përbën kjo një rrugaçe të ligjit? Më thoni ju këtu tani. 5. Kujtoj këtu se sa dramatike është situata e drejtësisë po të mbahet parasysh se gjatë kësaj periudhe ajo ka qenë edhe kryetare e GKK-s, famozës GKK-s, kjo kryetare. Sipas neni 66.3 të ligjit 96/2016, kryetari i gjykatës ka për detyrë të njoftojë KLG-n për çdo situatë kur ekziston dyshimi për shkaqe që sipas ligjit përjashtojnë mundësinë e dikujt për të ushtruar ligjërisht detyrën e magjistratit. Kjo e bën për çdo njeri, po jo për vetë e fsheh. Dëgjoni ju pra ç'përfaqëson Irena Faqezes. Siç është rasti i ekzistencës së një vendimi penal që në vitin që neni 28 i ligjit 26 2016 e konsideron skualifikues për ushtrim në detyrës magjistratit. Po nuk është vetëm Irena, fytyra e shpifur e kapjes dhe keqpërdorimit të drejtësisë nga Rama dhe Soros. Reforma. Ju kujtoj që faktet për Irena Gjokën kanë qenë thjesht mediatike.
nuk ka qenë thjesht mediatike. Ato janë paraqitur institucioneve të drejtësisë në rrugë ligjore me dokumenta zyrtare të apostiluara. Unë dhe jam Arber Maltezi nëpërmjet avokatëve i kemi bërë kërkesë në proces gjyqësor në gjykatën kushtetuese dhe KLG-n dhe ILD-n. Po kështu, Fredi Bejleri, Adriana Kalaja, të cilët e kanë ndjekur edhe procedurën pranë prokurisë së përgjithshme. Çfarë bëri prokuria e përgjithshme, Ministria e Drejtësisë, KLG-ja, ILD-ja, gjykata e lartë dhe ajo kushtetuese? Shtet me i kapur nga Irena nuk mund të ketë turpi dheut. Institucionet shtylla të shtetit të së drejtës u bën pjesë e llumit të Irena Gjokës. Prokuria e përgjithshme pasi zvarriti për gati 22 muaj procedurën me kërkesë të Adriana Kalas si përfaqësuese e PD-s, nuk pranoi të jepte asaj në fund relacionin e përgatitur në lidhje me 2 dëbimet dhe vendimin penal të Irena Gjokës. Arsyeja u kuptua gjatë leximit të relacionit nga KLG-ja. Prokuria e përgjithshme shkeli ligjin dhe nuk relatoi në KLG. 2 dëbimet. Shiko çfarë mashtruesi është ai Ulsi. Që i del emri ati aty ku s'duhet t'i dalë. Ai Ulsi i prokurisë. Ose janë shumë olsa, zoti Berisha. I prokurisë përgjithshme, prokuria e përgjithshme ka vetëm një. Se i ngatron kështu siç e Jo, prokuria e përgjithshme ka vetëm një. Edhe ai është prokurori pra. Pra, dëgjoni tani, çfarë bën? I heq, nuk ja dërgon KLG-s dëbimet. Hajde prokuror, hajde. Shkeli ligjin dhe nuk relatoi në KLG dëbimet e Irena Gjokës. Sepse ai vetë është Irena Gjokë. Janë ftyra të drejtësisë së kapur nga krimi dhe politika që nuk kanë lidhje me ligjin, kushtetutën dhe të drejtën. Gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese ndonë se janë garantet ligjit dhe të kushtetutës. As ju shqetësuar nga çështje të tilla. Gjykata kushtetuese deklaroi, Irenat e gjykatës kushtetuese deklaruar, ta redaktoj pak këtë, se Irena është magjistrate legjitime, pavarësisht se ka dhënë vendimin kundërshtim të hapur me një ligj të votuar me 3 pestat, ligji 96/2016, i cili neni 663 përcakton se organi përgjegjës kryetari dhe magjistrati njoftojnë me njëherë në mënyrë të pavarur Këshillin për shkaqet e pasgjithshmërisë së papajtueshmërisë që sjellin mbarimin e statusit të mandatit. Në këto raste magjistrati ndalon së ushtruari funksionin e magjistratit. Kudo, përveç se në narkoshtetin shqiptar. Më spaku gjykatat duhet të kishin pohuar detyrimin ligjor, parandalimin e funksionit. Çështja ndërkohë është referuar në Këshill dhe Prokuri, jo nga Irena si magjistrate dhe kryetare, por nga Fredi Bejleri dhe Adriana Kalaja, por gjykata kushtetuese nuk zgjenjen në vetë turprimin e saj. KLG-ja, avertebror, pa shtyllë kurrizore i turpshëm, me 6 vota, marrin përsi për statusin organit kompetent, sepse KLG-ja është organ kompetent për këtë çështje, nuk marrin përsi për organi kompetent është për këtë çështje. Më poshtë keni bazën ligjore, nuk e ushtron këtë kompetencë për 22 muaj, në një kohë që do të kthente për 15 ditë përgjigje. Gjatë kësaj periudhe heton drejton Prokurinë e Përgjithshme, komunikon me ne si palë të interesuara, zvarrit procesin dhe në asnjë moment nuk vën dyshim kompetencën e saj. Pas zvarritjes për 22 muaj, gjatë të cilave Irena Gjoka në kundërshtim me ligjin nuk ndalon së ushtruari detyrën e magjistrates, mblidhet dhe me paturpsi thot se nuk është organi kompetent dhe se çështja i takon ILD-s. Dhe që të mbroj Irenën nuk merr vendim që ta çojë çështjen në ILD. E merrni vesh apo jo? Domethënë, ka thënë i takon
por nuk e çon në ILD. Shikoni ju se kush janë këta. Sipas ligjit, kompetencë për këtë çështje ka vetëm KLG-ja dhe vazhdimi i serialit do t'ju servihet ping-pongun midis KLG-s dhe ILD-s. E gjithë kjo histori zvarritje dhe poshtrimi të institucioneve kushtetuese të drejtësisë shqiptare nga Rama dhe suita e tij të kujton dramën e Eugen Ioneskut. Të kalojmë pak në letërsi tani.